festa duket gati në Tarac. Ju lutem më mundsoni lidhjen aty, sepse kam nevojë që të përshëndes edhe të falenderoj për praninë e veçantë sonte, kryetarin e bashkisë së kryeqytetit, zotin Erjon Veliaj. Mirë mbrëmë, Erjon! Arbanat, përshëndes. Përshëndes, edhe unë jam shumë i lumtur që jemi sonte. Kjo është padyshim celebrimi më i vonë që kemi bërë ndonjëherë, por në rrethana speciale duhen masa speciale, kështu që jemi gati. Unë të falenderoj shumë dhe me zi po presim të gjithë tu në studio dhe besoj të gjithë shqiptarët që po ndjekin në këto moment të finale në Big Brother për ta finalizuar një lidhje të bukur dashurie që ka nisur brenda shtëpisë, aty ku vetë zoti kryetari i bashkisë ka celebruar kush e di sa e sa çifte, e sonte do të ketë mundësinë që një prej çifteve më të dashura të shqiptarëve ti lidh në martesë. Më jepni një shenjë, lutem, nëse Luizin e kemi gati. Arbana, ne kemi dëshmitarët, ne kemi dasmorët, kemi dhe unazat, presim që ju cilni çiftin. Okej, atëherë më jepni një shenjë, nëse Luizin e kemi gati, e ftojmë që të shkoj shumë pranë kryetarit të bashkisë të Tiranës, ja tek është. Sa kohë po të pa. Dukesh super, super, super. Shumë faleminderit. Në formë? Shumë mirë, e lodh pak e di, ha? Ju kam vënë ndaj deri vonë, po. Jo, morëm ne këtë punë, kemi ndoshta du pastru kanale, më mirë me të martu ty. Shumë faleminderit. Si jeti? Ja, shumë mirë. I takove të gjithë? Jo, shumë, do i marr me rrugë. Përshëndetje pak. Hajde këtu, na thuaj pak sa vjeç je. Jo, je. Patrik. Unë jam Jolani. Je vje. Zemurime. Shumë faleminderit. Dhe ke pat për kërë, da dish. Fillu në këta. Kjara. Kjara, së di, kua kjara. Kua kjara. Po presim nusen, ha? Po presim nusen, Luiz, je gati? Po! Je gati, Luiz! Që vajza ma bukën bërë. Luiz, së di! Luiz, e jërë. Së të harroj të ditë në është 5 minuta stres, 50 qef. Babi, tani do na falësh, nusën e lem duart sigurta. Këthoni përballë me e, merë një frymë thellë, i thashtu i zhësh 5 minuta stres për 50 vjetë qef. Me ndoni këshu. Jemi gati? Mund jam bashdorë. Shkarkon gjithë energjinë. Thu e ti? O, unë e kam kaluar. Imagino sa njerëz po thoshin, Luizit apo del nga i burg, po futet me i burg tjetër, i thash, ai po futet në parajs, kështu që. Të nderuar zonja dhe zotrin, të nderuar pjesëmarrës në këtë ceremoni martesore, ne jemi mbledhur këtu sot për të lidhur me martesë zonjën Kiara Tito, që është këtu prezente, me zotin Luiz Eli, që është gjithashtu prezent.
si pas ligjit 1962, dateti 52.3, si pas kodit familjes, në mbështetjet neneve 53, 54, 81 dhe 83, pika 1 e kushtetutës, ka disa drejta, po ka dhe disa detyrime, që lindin nga martesa, të cilat shkurtimisht janë si më poshtë. Martesa është një bashkëtesë ligjore, dhe mbështetet në barazin morale dhe juridike të të dy bashkëshortëve, në ndjenjën e dashurisë dhe të mirëkuptimit reciprok, si baza e unitetit të familjes së re, që ju të dy po e krijoni sot. Me martesë, burri dhe gruaja përfitojnë të njëjtat të drejta, por dhe marrin përsipër të njëjtat detyrime, kështu që Luiz do gatush, do lash enët, do bësh pazarin, eventualisht do ndrosh panulinat. Siç ke treguar që ke shumë talent. Nga martesa lind detyrimi reciprok për besnikri, për ndihmë materiale dhe për një bashkëpunim në interes të familjes suaj dhe të bashkëjetesës sa më të gjatë dhe sa më të lumtur. Nga martesa, bashkëshortët kanë të drejtë të zgjedhin për të mbajtur si mbiemër të përbashkët njëri nga mbiemërat e tyre, ose të zgjedhin secili të mbajë mbiemrin e vet. Keni një vendim për mbiemrin? Eili. Atëherë. Ligji thot që fëmia ose fëmijët, që shpresoj të keni sa më të shumë, që të nashtohet raca e mirë në qytetin ton, do të mbajnë mbiemrin e përbashkët të prindërve. Dhe në bazë të dakordësisë së nusës, të gjithë fëmijët do të mbajnë mbiemrin Eli. Dashuria juaj për njëri tjetrin është një burim energjie, që shtohet çdo ditë me kalimin e kohës, ju jep forcë, ju jep guxim, ju jep kurajo, energji pozitive, optimizëm për ta jetuar jetën sa më të plot pranë njëri tjetrit. Nga kjo ditë do të jeni më afër së kur njëri me tjetrin, duke i premtuar secili tjetrit dashurinë e përjetshme. Jeni gati që të shkëmbeni unazat? Po. I kemi ne dy dëshmitarët më simpatik të këtij qyteti për unazat. E jeni ku? Qofse Patriku do të na bashkohet. Luiz, kushëri i Patriku insistonte që është 3 vjeç, por shumë shpejt do bëhet 4. Okej. Okay. Hajde, Patrik. Patrik. Mëson pak dhe punën e Lalit, se gjithmonë duhet me ndu një zvëndësus. Okej. Okay. Kjo është unaza Kjarës. Luiz, du të afrosh të gishti unazës Kjarës, duke mbajtur dorën, pa e vendosur, deri sa të shofim që do thot nusja. Edhe shpresoj që 3-4 nuk i kemi në gjithë pa një përgjigje. Pa e vullë, e? Ende jo. Ju zonja Kjara Tito, a e pranoni si bashortin tuaj të lishëm, zotin Luiz Eli, në ditë të gëzuara si sot, po, se jeta ka hidrime, hidrimet janë gjithashtu pjesë e jetës. Në minimum. Nëse punë, kjo është përkthimi yt i betimit. Në ditë të mirë, po dhe në qofë se keni në i debat me sush, duhet a zini pa e marrë vesh në tjere. Nëse bëjnë i milioner, po dhe në qofë se vinin bashki për asistent sociale. Nëse shëndosh si molla, po dhe në qofë se në i dit ka në i temperatur të vogël, dhe për te humorit, a e pranon si bashortin të në të lishëm, në gjdo moment jetës sënde, zotin Luiz Eli? Po, e pranoj. Po! Nusja tha po! Mundja vësh më nësë. Kjara është një... Pritë që s'kam thonë po në lovë. Që do të gjithë të këpiti? Kjara është një dhe procedurë. Do të ambash unazën, do afrosh dorën tek dora jota. E të qojmë që do thotë dhëndrë, jo se i ke dhënë shumë mundësi në të moment, por ligji thotë që duhen pytur të dy. Ju zoti Luiz Eli, a e pranoni si bashortin tuaj të lishme zonjën Kjara Tito? Dhe. Vajzë... Durim? A thashtë e marume. Vajza e mrekullueshme që po të mban prej dore. Në gëzim dhe në hidhrim, në të mirë dhe në të keq, në pasuri dhe në varfëri, në shëndet dhe në smundje, dhe në çdo moment jetës tënde? Vetëm po. Mund t'ja vendosësh unazën? S'kemi mbaruar akoma. Mund t'ja kthesh lulet? Tash duhet dhe me firmo, se kjo është me kontratë. Okej, okay. Kemi dëshmitarën e parë që firmos? Patrik. Bashkë me babin. Je dëshmitar që du t'i kujtosh të shiftit, ti e gjithmonë bashkë. Keresht i parë, ti dëshmitarët. Kur jam? Vetëm firmën. E dashur t'lutëm, vetëm firmën. Këtu. Faleminderit.
Fillimisht dhëndri, nusja vendose fundit. Tek bashortët, reshti i parë, vetëm firma se emri Luize Eli ke këtu. Dhe Kiara vetëm firma, sa të mësohet me mbiemrin e ri. Edhe Lali në fund. Ju lutem çonit gjithë në këmbë. Në bazë të ligjeve të Republikës së Shqipërisë, nëse dikush ka kundërshtime në lidhje me këtë martesë, ose duhet flasi tani, ose duhet heshti përgjithmonë. Ka njëri kundërshtime në lidhje me këtë martesë? Nga kjo palë? Nga pala e dhëndrit, ka njëri kundërshtime? Dëshmitarët? Duke qenë se kundërshtime nuk ka, në bazë të ligjit të Republikës së Shqipërisë, në vullnetin tuaj të lirë, të shprehur përballë dy dëshmitarëve, kryetarit bashkisë dhe familjarëve tuaj, por më e rëndësishmja, për qefin dhe për lumturinë tuaj, unë ju shpall, burr edhe grua. Mund ta putësh më fort. Të trashëgon. Të trashëgine. Valtë që na familja to. Dhe tani duhet që ta ftoj çiftin në kërcimin e parë surprizë dhe ne të tjerë do shmangemi më njëherë. Vdiqa, do mor malë, dhe vdiqa. O të vëra me shkëqës. Pasko, gjo. Madhimi, të kemë. Tu do balsojmë. Elvana. Sina, sina. Amë storin tone pa të më fat. Kur ma shumë se sondes të kam dasht, sa gëm reziku me të pas të ngat. Thoj isha djel, thoj ishe han. A kujton, sy tan qa pa të në than. Thoj isha djel, thoj ishe han. Elvana, shumë faleminderit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Urime shumë, jetë faleminderit në zemra. Tani kam një surprizë tjetër. Hey. Gani.
tu, nga syt, nga syt e tu. A duhet me marrë nusën me veti unë të shpia? Normalisht nusën duhet a marrësh me vete të shpia. Po të shpia jote, jo të shpia Big Brotherit. Të shpia Big Brotherit kemi dhe pak fare punë bashk. Po më lejoni t'ju uroj me gjithë zemër. Jetë të gjatë të lumtur së bashku. Faleminderit shumë Arbana, faleminderit edhe për organizimin. Nuk e di, një magji e vërtet kjo natë. Shumë, shumë, shumë urime. Faleminderit që e ndatë me gjithë shqiptarët historinë tuaj dashurisë dhe kurorëzimin e saj, sepse vetëm kështu do të kishte kuptim të mbylleshin gjithë ato emocione të bukura që na keni transmetuar për gjatë gjithë këtyre 133 ditëve. Kiara dhe Luizi sonte janë burr e grua. Bravo! Më lejoni të bëj dhe dy falënderime të tjera, ju lutem, nga studio. Dua pikë parë të falenderoj kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erjon Beliaj, i cili përpos impenjimeve të shumta, sidomos në këtë kohë, ka gjetur kohë për të kryer këtë rit kaq të rëndësishëm. Faleminderit shumë Erjon, edhe suksese edhe ty në garën tënde. Ndërkohë që dua të falenderoj edhe Elvanën tonë kombëtare. Me gjithë shkëlqimin e saj. Luiz dhe Kiara. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë urime, Luiz, Kiara. Ju uroj suksese sot, Luiz. Urime shumë Arbana për këtë finale, vërtet jeni fitues. Urime suksese Lalieri javën tjetër. Urime dhe mua se do unë martohem me 22 qershor në stadionin. Jeni kërkuar në dasmën time. Sa arroa në 22 qershor. Në dhe gëmini. Se Luizi, o Elvana, se Luizi nuk di gjë edhe me ndonë se martohesh me vërte. Ka koncert Elvana në 22 qershor në stadion, do shkojmë të shojmë gjithë bashkë. Po këtë gjithë se nësë të me ba propozimin atë. Se Luizi në faktë është në ato që zdi fare, nuk di. E hapi lojë Luizi. Lene të marojnë. Qëri të mirë sa ardhur të gjithë. Okej, faleminderit shumë të gjithve, unë Luizin do duhet ju amarë, do t'ja marë pikës pari nusës, e pastaj të gjithve ju, sepse do t'na duhet a rikëthejmë në shtëpi. Kjara, të presë në studio, Luiz të presim në shtëpi, e jemi. I fotografi mund t'a bëjmë e familjarët, Arbana. Po pa tjetër, pa tjetër që mund t'a bëjmë një fotografi me familjarët, pa tjetër. Kja tezi, ha? Pa ma mori me anja? Nominim. Direkt nominim. Po kërë robat ishë kushës? Luisi. Kësh Luisi. Hajde dhe një tjetër. Leta. Unë jam tjetër. Favorime. Leta. Leta, të mërzio shmi të përnë. Leta, duhet të shkojnë në studio.
Okej. Foto shpejt e shpejt, ju lutem, dhe Luizin duhet ta nisim urgjent në shtëpi, se kemi një finale për të mbaruar sonte. Hajde. Hapuni pak, hapuni pak, hapuni pak. Just as long as you stand by me. Bravo. Bravo, shumë bukur. Eja Lui, ikim. Luis, po të pres direkt të shtëpia Big Brother, ha? Erdha plum mishkë. Hajde. Lëri tash edhe gëzuar, po, edhe gëzuar. Hajde trashgojeni. Nika se jam në punë. Nika.